Zhvillimi i turizmit në Gjirokastër po ndikon së tepërmi edhe në ekonominë lokale. Hotelet dhe tur operatorët raportojnë për një ecuri pozitive të rezervimeve për këtë sezon turistik në Gjirokastër. Piro Dhima, administratori një strukture akomoduese në pazarin e gurt, pohon se ky vit duket se do të jetë akoma edhe më mirë se sezoni i kaluar, pasi rezervimet kanë qenë më të larta. Ne operojmë agjenci dhe kemi kryesisht të huaj, por rezervimet sigurisht në raport me një vit më parë janë më mirë, pohon ai. Kemi bërë rezervime për 2024, është me rritje 15-20% në krahasim me vitin 2023. Do të thonë do ketë rritje 2024. Kristina Fidhi, tur operatore turistike dhe administratore e fermës së kuajve, pohon se kërkesat nga ana e turistëve për të vizituar Gjirokastrën janë të larta dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre qëndrojnë më shumë se 2 ditë. Vizitorët e huaj janë më shumë të tërhequr në këtë territor nga aktivitetet në natyrë, nga njoja asaj që nuk kanë mundësi ta njohin në një vend tjetër, nga komuniteti lokal, nga ajo që është autentike rreth rajonit. Ka turistë që kthehen nga 2 herë, 3 herë, 4, 5, 6 edhe 7 herë, domethënë për të shpenzuar një javë në Shqipëri. Gjirokastra me resurset e saj dhe bukuritë natyrore ja ka dalë që të bëhet një ndër destinacionet e preferuara për të vizituar nga turistët vendas, por edhe ata nga mbar bota.